normalisht dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku jemi së bashku ta kemi ton përditshëm mesazhin u ngjitet të ditës, jemi datën 6 kohë. Kjo është ditë e diel, dita e Zotit, ku ne krishterë ortodoksë jemi thirrur të marrim pjesë në liturgjinë nënore dhe do të shkojmë në orën e përshtatshme, pra të marrim pjesë në shërbesën e fjalës, ku dëgjohet fjala e Perëndisë, lexuar nga anagnosti dhe nga diaku. Po ashtu duhet të qëndrojmë deri në fund, gjejmë dhe interpretimin, predikimin që bëhet fjalës së Zotit. Kjo është e nevojshme sepse si njerëz të cilët keni preokupime të përditshme, ndoshta e keni të vështirë për ta lexuar dhe aq më tepër për ta interpretuar fjalën e Zotit. Kështu që duhet të shfrytëzoni ditën e diel për ta dëgjuar fjalën e Zotit dhe interpretimin që kisha në ortodokse. Dhe në këtë ditë kisha ortodokse na afrojnë lexojmë nga Evangjeli sipas Mateut kapitulli 15 vargu 21 deri në vargu 28. Ne nuk do të përqendrohemi në të gjithë vargjet, por vetëm do lexojmë disa vargje, pra jemi në vargun 25 dhe në vargun 28 ku na thuhet: Pasaj u erdhi e i falet atij duke thënë: Zot, më shiro. Por ai u përgjigj e tha: Nuk është mirë të marrë njeriu bukën e fëmijëve e tuaj këlyshëve të qenëve. Edhe ajo tha: Po, Zot, dhe këlyshët e qenëve han nga thrimet që bien nga tryeza e zotrive. Atëherë Isu i përgjigj i tha asaj: O grua, besa jote është e madhe, të bof si do, dhe bia u shërua që në atë çast. Por çfarë bëhet fjalë në këtë pjesë të ungjillit? Ishte një grua kananese, pjesë e një populli pagan, mëkatar, që bënte një jetë të shturur, që izraelitët duhet t'i zhdukonin kur erdhën në tokën e premtuar, por fatkesisht ata i lan këta popull dhe kështu ata mbetën rreth Izraelit si një mbetje mëkatare. Dhe kjo grua ishte kananese, pra pjesë e këtij populli që kishte një problem shumë të madh. Vajza e saj ishte e demonizuar, vuante nga një djallë, sepse për shkak të mëkateve të prindëve vuajn edhe fëmijët. Por kur ajo dëgjoi për Krishtin, që si i zemërdhëmshur që shëronte gjithë njerëzit dhe largonte demon, atëherë mori kurajo dhe i kërkoi atij ta ndihmonte. Por dëgjojmë që Zoti u përgjigj në mënyrë të pazakontë. Ai u përgjigj tha: Nuk është mirë të marrë njeriu bukën e fëmijëve e tuaj këlyshëve të qenëve. Shtera e parë që dëgjojmë Krishtin kaq të ashpër në komunikim me një njeri, aq më tepër dhe me një grua, me një nën që kishte problem kaq të madh me vajzën e saj. Por patjetër që Krishti nuk ishte i paedukat dhe nuk fliste në mënyrë fyese, çdo gjë që bënte, bënte për të mirën e njeriu, për të mirën e njerëzve. Dhe ashtu siç është e detyrueshme bisturia për të shëruar një plagë, ashtu dhe fjalët e Krishtit ishin të detyrueshme për të shëruar plagë. E para duhet dim se Krishti po fliste me mentalitetin judaik. Judent ishinin jo ebrejt, ishinin si qenë rëmues që endeshin në rrugë për të marrë një copë bukë. Pra i shikonin në mënyrë fyese, me nofën gojem ose kafsh. Edhe sot e kësaj dite, izraelitët kshu i quajnë kombet. Dhe prandaj dhe Krishti i tha nuk mund të marrë bukën e fëmijëve, pra bukën, fjalën e Zotit, hirën e Zotit, të japë fëmijëve izraelitëve, që ishte i vetmi popull që besonte në Perëndin dhe kishin ligjin, dhe t'ja jap këlyshëve të qenëve, pra t'ja jap fëmijëve të paganëve, atyre që nuk besojnë në Zotin e vërtet, por kanë Zotin e rrem, kanë djallin. Por shikojmë që kjo grua në vend që të reagonte e fyrë dhe largohej ashtu si zakonisht bëjmë neve, ajo reagoi krejndryshe. U përul, e pranoi realitetin e saj dhe tha: Po, o Zot, po dhe klyshe e qenve han nga thrimet që bjen nga tryeza e zotrive. Përgjigja e saj ishte përgjigje e shkëlqyer. Pse e shkëlqyer? E para ajo përuli vetën. Çdo thot të përulësh veten. Të përulësh veten nuk do të thot të ta injorosh veten, por të përulësh veten do të thot ta pranosh veten ashtu siç je, për para Zotit edhe për para njerës. Dhe vërtet kjo gruaj ishte një qene ose klysh qene, sepse i vinde nga popujt pagan, nga popujt të cilin nuk ishin Perëndi. Dhe detyrimisht, desa s'kishin Perëndi, Perëndia nuk ishte një detyrim të ndihmonte ata. Por kjo gruaj pranoi pozicionin saj të gabuar dhe përsëri kërkoi me shumë porosi mëshirën e Zotit, duke thënë që edhe këlysht e qenëve han nga thrimet që bjen nga tryeza e zotrime. Shikoni se izraelitët ishin të privilegjuar si popull, një popull elit, sepse ishin një popull nga Abraham, Isaku, Jakobi, nga patriarkët,
Një popull që kishte ligjin e Mojsiut, një popull që kishte tempullin, një popull që kishte bekimin dhe hirën e Perëndisë. Por këta ishin të ngopur me bukën. Ndryshe popujt e tjerë, paganët, që kishin refuzuar veten nga mëshira për kujdesja hyjnore. E keqja ishte se tek Izraeli erdhi buka e jetës, erdhi Zoti Jezu Krisht, por ata e refuzuan këtë. Atëre kjo bukë e jetës do të shkonte tek paganët, pavarësisht se për juden paganët ishin qenë. Dhe atëre Isui u përgjigj tha asaj: "O grua, besa jote është e madhe, u bëf si do dhe bia u shërua që në atë çast." Krishti, duke provuar porosinë e kësaj gruas dhe duke zbuluar porosinë e kësaj gruas, atëre e lavdëroi këtë gruan: "Besa jote është e madhe." Që binte në antitezë me pabesinë e Izraelitëve që e refuzuan Krishtin. Kështu që buka e Zotit, hiri i Zotit, fjala e Zotit, vetë Krishti, do të largohej nga Izraelitët që e refuzuan dhe do shkonte tek kombet. Prandaj kjo grua kananea simbolizon kombet dhe kishën e kombeve, që e tërhoqi hirin e Perëndisë me përulësi. Dhe në atë çast bija u shërua. Pra, pendimi i prindërve, korrigjimi i prindërve si edhe shërimi e fëmijëve. Të dashur më Krishtin, kjo gura simbolizon të gjithë neve. Sepse të gjithë neve, pavarësisht se mund të jemi edhe të krishterë, nuk e meritojmë mëshirën e Zotit, sepse nuk jetojmë si të krishterë. Mund të jemi një traditë krishterë, por nuk jetojmë. Kështu që, si thotë një shenjtor, ne të gjithë ngjajmë një qeni, i cili sa që ka uri, shkon të këmët e Zotrisë që të marrë kockën, dhe ku më kockën, largohet. Po makar të ishin si një qenë, të ishin besnik sa një qenë, por ne nuk jemi besnik asa një qenë. Prandaj, në që ose Krishti në rathoshe këto fjalë, si e tha kësaj gruas, shikojmë si do të reagonim dhe neve. Ne do të reagojmë si kjo grua, të jemi të përullur, të pranojmë pozicionin që në takon për para Zotit dhe për para njerëzve, të njojë veten tonë, dhe kemi, si shtash, përullësin e kësaj gruas, dhe kështu si kjo grua të kërkojmë mëshirën e Zotit, për vete dhe për fëmi tanë. Mendoj që këtu të mbydhim edhe takimin për sot, duke uruar një të djetë bekuar nga Zotit, dhe mirë pafshim në takimin tjetër.